Po jo, po njerëzit kanë qef rrugën e kallajshëm. E, jo. Po prandaj. Rruga kallajshëm o me shku në fabrikë me mu rrugë. A rruga zoshma e jona, shka sakrifikon shumë, po mas mramti. Sfida më e madhe, shpërblehet. Bravo, o zhvillimi. Që për shembull ti, mos me pas pas ti qitë karrierë, ti shtu s'un kish jarë kur. Jo. Me pas, më ku pas kon punëtor, që jam kuna punëtorëve. Po rruga kallajshme, është mas mramti shumë e zoshme. Amerikanët e thojnë një gjallë, kur nuk rrezikon, rrezikon mas shumë ti. Kur nuk rrezikon kursen, Ndodhe kundërta. Rrezikon mas shumë ti, se ku qitesh. E vërtet. E që jo. Shumë e saktë. Shumë e vërtet. E rriziki e senet zhvillojnë. Unë shpesh e tham shokëve, mos kujtoni jo se pa rrezik s'ka. Jo. Amo ne, të tash me këshyrë në Zvicër, shqiptarët. Shumë, shumë kanë hecë përpara, se kanë rreziku shumë. Se janë nino but. Po atë për shka ne kena nisë me rreziku? Se Zvicra na ka shtyp. Po. Unë zanata, dhe se s'u kam gjetë. Ti ku zgjon zanata të shka ma? Du dhe në depërtu. Unë, frizerja kam nisë 3 vjetë burrav. Kur e kam kry, unë jam kon një prej maj dobëve. Lidhje se mas, se ku thojnë, mas zanatën sosh rana është. Të dal ka dale, kam kuptu, ej. Duhet shumë tjera sene me punu. Që me ardhë? Për me ardhë, ku me ardhë. Ata i kam hi me kurse, me sene, me sene, ata kam hi në lojë. Riskant, se qëre, unë gjithmonë tham, ki frizer 1 milion herë ma të mirë se unë. Po qatë rrezikin, qatë tash ka kena unë e ti, i mundon njeve, i mungon shumë. Që crazy, që momenti, cik. Shumë e vërtet. Rreziki, unë gjithmonë tham, njëri herë se s'rrezikon. Po. Kur gjë. Edhe po për fund ditës, çka ko me ndodh? Çka ko me ndodh? Me hangër me pi këtë kena. Unë gjithmonë i tham edhe babë se nanë se vllazën, mos me pas ditë jo, ha supa. Po. Ha mo mu dorzu, jo kur. Nuk ka opcion. S'ka opcion, edhe ai natë s'ka qef mu dorzu. Edhe ai e don rrezikin, unë bindëm jam se Zoti i don rrezikantët. Po. Një njerëz se don rrezikin, ai Ka tjetar. A bjen ti pishmanit me sen? Kur? Pse? Se i ki hi rrugës? Pikërisht. Qa është? Edhe nuk lodh na. As Kur e nuk e ndjek, menoj. kur e ndjek pasionin me të përmen nuk lodhesh. Edhe më lodh, nuk mërzitesh. Se thosh, hajtë se jam të bo për pasion, jam të bo për. Definitivisht. Qëra, Amerikanë thonë një fjalë, më pëlqen shumë, thonë, çdo njeri ka një talent. Çdo njeri ka një talent. Nuk do më thonë se Elon Musk ka talent më shumë se na. Jo. Me tjene vetë e ka talent. Do më thonë se ka lexuar shumë, e ka depërtuar shumë. Atë ka dikush tjetër ka muzikë talent. Po unë kam më shumë talent me connect, do më thonë me hi njerëzve lojë atë mi bashku. E shfrytëzoje, kur e keni talent shfrytëzoje burr, shfrytëzoje maksimum. E mos u frigo. A kishë bona e sa ndryshe, për shembull ta kishin kthy kohën? Ka muzika o fjala. Jo. Seriozisht. A kishin rreziku më shumë për shembull? Po. Ndoshta edhe po. Ko është problemi më i madh si mas te në Kosovë për shembull? Hala jeton njerëzit për hallk kështu, a? Ka. Do me thonë pjesa më e madhe, po. A ti nuk e Jo. Kur njetë s'kom jetu në për njerëz. Po i rrit tjetër me. Kur. Po të bëj ben, çka të dush, kur. S'ka interesu shka Kur. E mu që ku shihet me të vetë, pse, jo kështu. Kur. E mu të përzi, jo pse si martu, e jo Nuk guxojnë. Shka i thojsh? Unë e kom një të mirë. Veç të lëshoj sytë edhe nuk para pëlqej me hi, se për mu është budallakia më e madhe, me, do me thonë, me u deklaru për diçka që nuk, diku s'ka drejtën me të pyet. Ka drejtën teoretikisht për tip informacioni, po ato, do me thonë, A ba me dhe diçka? Në indirekt, tjetër kun ta gjujnë. Pse familja përzihen, sidomos të shqiptarë, te martesa, te kjo, te ajo, pse? Kjo është punë fenomeni. A më kupton, se na është kjo fenomen. Me demek, po dojmë me të pa mire, muhabete kotja, e të kuptu. Po ku e ka? Mos me dalë jashtë sistemit. Shek deres, jo. Që mos me dalë jashtë sistemit. Qinë se ata jonë mirë edhe ti e keq, muhabete koti pasme. Këto janë çështje shumë individuale, shumë specifike, ku duhet më pas kujdes njeri edhe kur. kur i parashtron si pyetje. Se ajo është diçka shumë private. A më kupton? Se njerëz për me ta parashtruar pyetje duhet mi menu njëre faktor. A më kupton? Nëse veç dojnë me ta parashtruar pyetje. Do më thonë, ai se thot për shembull i familjes ngat, martov, kështu, ai faktikisht thot, sot do ta desh qatë moment të mirën. Edhe. E mënon të mirë, ai mënohet mirë, po nuk është e mirë. Po, mënyra që se trajtojnë është e gabushme. Që kjo presioni mu s'jam të kuptu, që kjo presioni, Pikërisht të presioni jenë. Jo, presioni, po. Presioni, pse mi bo dikujt presion mu martu? Pse mi bo presion? është absurde. Besom është absurde. A e kallzove, prëp. A më qova vjeta më përzove. Qa më qove? Ha, a tush... Allah, Allah, komun jam la, jam pastrum të kujtu mushtru. Mushtru e nesër. Umbrella, Ella, Ella. Qa është? Jam la gjysore, knaqja. Shko laju pastrau, knaqëm. Ruju. Është në kësaj dhe ke firrën. E dim kë. Na, më shumë nëjtë sa. Na, u afrohemi, hanë të pas, Okej, me dim do do ta slan, ka onë bëri shlushtik. The world is competing within groups, a din ti? It's all about within groups. E që kjo presioni, unë që kjo mungon shumë. Atëherë, shoh shumë që kjo fenomen. Kur zihet familja, bojnë dasmën 40-50 mijë euro. Po dohen, ata po vujnë 20 vjet. Po. A kështu këtë alen e hati zvun. Budallallëk ku më i madh. A o që ashtu, ti kur se len, për shembull, une, çikët e me lam rahat. Ajo dohet, në mallëdhimet, po ajo atë një duhet me kalu atë sfidë. Po të shqiptar, martohen, dohen, vujnë dojt, vujnë mixha, vujnë tezja, vujnë ata. Se kejt kanë hinë qatë lojë. Normal. E që ajo çmimi? E që ata, mos e përzi, na e këshill m'ja dhonë o mirë. Me thonë, e din shka, ruju se i kam një përvoj tjetës, tash më të vartu me të vetë arti, qa po thosh mu martu, ose zati, nimon, me jem një këshill. Po jo mi u përzi maksimum, Ajo atëherë mu tërhek, atëherë jo, vallas, au, shka na ndodhi. budallallëk ku më i madh që ekziston. Maj madhi, maj madhi. Faktikisht ty me ta dirigju jetën tjetër. Ku o kuptimi? Po, a di ka është problemi? Halki. Çka po thot arti, çka po thot ai, çka po thot Von, ky? von, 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 s'mu ka bo, kur. Prej se ti i rritje të nësh. Von, hec mu ka bo, besom, hec von nuk mu ka bo, kur, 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 kur. I vjen nëse është e shkrume, edhe asaj i vjen dita. Po qëre, unë... Jo që s'kom pas mundësi, Po, a mundësi kini miliona e... Ti, që s'ki mundësi ti... si natyrë jam shumë serios, shumë se qashtu edhe jam një paralele shumë e veçantë. Po. Jam edhe shumë, do me thonë, serioz, edhe shumë i veçantë në kontekstin lifestyle. Qa është? A më kupton, shumë mirë i kom menagju të dyjat. Po në këtë aspekt, do me thonë, jo që nuk kom dash, Po je alergjik më të përzi. A është që perfekt, nuk e, ekziston. Se dikush sot ti, mu më ka ndodhë, ti shumë je me huje, me lyp, jo be se nuk jam une perfekt. As nuk kom kërku, wow, të pamundunën. Thjesht nuk i ka ardhë atitje dhe pikë.